të tjerë si senzori për detektimin e prezencës, alarm, kemi senzor për detektimin e temperaturës, kemi gjithashtu edhe ndërprerës dy të ndryshëm, kemi edhe motor edhe kemi senzor për detektimin e dritës. Por ne sot do ta bëjmë vetëm një shembull, i cili ai shembull është zilja dhe senzori për detektimin e prezencës. Zilja lidhet, ndërsa detektimi i prezencës lidhet në hyrjen digjitale 4. Dhe pastaj hapim control boxin. I hapim parametrat. I lidhem dhe vazhdojmë me boxin fillim dhe pastaj marrim vlerësimin, ku në vlerësim klikojmë 2 herë dhe hymë në hyrjen analoge 4. E marrim boxin fillimin dhe pastaj aty kemi te detektimi i prezencës kemi hyrjen digjitale 4 dhe pastaj aty e vendosim hyrjen digjitale 4. Pastaj te zilja kemi hyrjen analoge, daljen analoge 4 dhe e marrim. Dhe te dalja analoge vendosim fuqinë prej 5 volt dhe pastaj i lidhim. Dhe tani e lëshojmë zilën dhe e programojmë në kompjuter. Programi u programua dhe tani e shikojmë se apo funksionon. Dhe nëse vendosim ndonjë objekt përpara për detektimin të prezencës, atëherë alarmi do të ndizë.